Vazhdon monitorimi në tereni bizneseve të qytetit të Vlorës, na task forca anti-Covid. Fakt të tillë e konfirmon dhe prefekti i qarkut të Vlorës Zoti Flamur Mamaj, i cili shpreh se bizneset në qytetin e Vlorës janë ndarë në tre kategori risku: bizneset me risk të lartë, si fasonerit call centerat, bizneset me risk të mesëm, si furat e bukës, supermarketet ushqimore dhe të tjerë, si dhe bizneset me risk të ulët. Task forca anti-Covid-19 ka përfunduar deri më tani inspektimin e bizneseve me risk të lartë, ku janë inspektuar të gjitha fasonerit dhe call centerat në Vlorë, si dhe po vjon puna për kontrollin e bizneseve të cilat paraqesin rrezikshmëri më të ulët, për të parë se sa këto biznese i kanë zbatuar masat anti-koronavirus, si dhe për t'i dhënë këtyre bizneseve sugjerime nga institucionet përkatëse. Atëherë në radhë të parë dua të falenderoj televizionit tuaj që informoni publikun në APASAPI për situatën aktuale në qarkun e Vlorës. Unë mund të informoj që janë prej datës 28 prill në teren të gjitha strukturat monitoruse të masa e lehtësuese, ku janë ngritur në bazë të urdhrit të Kryeministrit dhe Komisionit Qendror të Mbrojtjes Civile, janë ngritur disa grupe inspektimi ku kanë të bëjnë disa janë në përbërje të ti, disa ekipe, si që janë ekipet për subjektet që paraqesin risk të lartë në fason, call center, në fabrikat e prodhimit të produkteve ushqimore. Kemi në gjithë teritorin e qarkut Vlorës rreth 9 grupe të monitorimit në teren. Këto grupe kanë, si që thasht, subjekteve me risk të lartë, por edhe të subjekteve me risk të mesëm dhe me risk të ulët, si që janë në tregjet e fruta perimeve që monitorohen nga policia bashkjake dhe inspektoriati ushqimit në sektorin e pranë bashkive të qarkut të Vlorës. Mund t'ju them që deri tani janë kontrolluar për pothuajse të gjitha subjektet që janë që paraqesin risk të lartë, siç janë fasone dhe call center, ku në përbërje të grupeve të punës kanë qenë inspektor të inspektoriatit shëndetësor shtetëror, të inspektoriatit të punës dhe të AKU-s. Gjithashtu kanë patur në përbërje të këtyre grupeve dhe inspektor të drejtorisë të tatimeve dhe të jetimit tatimor jugor. Gjithashtu mund të themi që atje ku kanë qenë subjektet me risk të lartë që kanë qenë call center, kanë qenë dy inspektor të inspektoriatit shtetëror shëndetësor, kurse atje ku kanë qenë subjektet me risk të lartë që kanë të bëjnë me ushqimin dhe me fabrikat e prodhimit, kanë qenë dy inspektor të AKU-s në përbërje të këtyre grupeve të punë. E rëndësishme ka qenë që në inspektimet monitoruse të masave lehtësuese ka qenë që komunikimi ka qenë online nëpërmjet platformës Google Form dhe i gjithë informacioni mbledhur i ka shërbyer të gjitha subjekteve për të informuar dhe për të parë me saktësi se si zbatojnë masat mbrojtëse për COVID-19, por janë parë dhe gjendja aktuale të gjitha bizneseve që ndodhen në territorin e qarkut. Nga inspektimet, pothuajse ne jemi në fazën përmbyllëse të gjithë inspektimit të gjitha grupeve të risqeve, si të grupit me risk të lartë dhe grupit me risk të mesëm, në të gjithë territorin e qarkut. Pothuajse jemi në inspektimin e minierave këto ditë dhe deri ditën e premte mbyllet i gjithë raporti përfundimtar i monitorimit në të gjithë teritorin e qarkut. Vlen për të përmendur për kushtimin gjithë inspektorëve në teren, të cilët kanë punuar gjatë gjithë fashës orare, nga ora 8:30 deri në ora 17:30 për të mbushur të gjitha detyrimet që rrjedhin nga urdhri kryeministrit për monitorimin e masave lehtësuese në gjithë territorin e qarkut të Vlorës. Nga task forca e ngritur në kuadër të pandemisë botërore COVID-19, kërkohet që bizneset të zbatojnë siç duhet masat e COVID-19. Sipas Mamaj, deri më tani nga inspektimet janë këshilluar bizneset të zbatojnë këto masa, pasi në rast të kundër do të ketë gjoba dhe do të variojnë deri në mbyllje të aktivitetit.
Kemi qenë edhe në bazë të kërkesës së kryeministrit, kemi qenë në të gjithë këto monitorime, kemi qenë thjesht për të bërë kontrolet individuale të bizneseve dhe çdo institucioni në formë këshillimore për të dhënë atë çka ne kemi më të rëndësishme për të informuar bizneset drejt për drejt edhe për masat që duhet të marim për mbrojtje nga COVID-19. Pasaj pjesët e tjera të vrejtjeve dhe të sugjerimeve që ju am bërë të gjitha bizneseve është për cjell tek institucioni prefektit Qarkut, por është për cjell edhe në përmjet platformës. Gjithashtu është bërë i kontroli të gjitha subjekteve të cilët kanë patur probleme me masat parandaluse COVID-19. Janë bërë këshillimet për kase. Pritet që në fazën e dytë, pas këti monitorimi këshillues për të gjitha subjekte, sepse nuk ka qenë qëllim në vetvete që ne të bëjmë dhe të japim masa ndëshkuese për gjitha bizneset, por kemi qëllimi kryesor i qeverisë shqiptare dhe i strukturave në teren ka qenë që të këshillojnë të gjitha subjektet për këto masa parandaluse. Pas kësaj do të ketë një uzim tjetër i cili do të respektohet edhe me masa të cilat do të jenë ndëshkuese apo në respekt të ligjit sipas subjekteve dhe riskut të tyre që paraqesin në territorin e qarkut të Vlorës. Vlora është pa u tashmë zonë e gjelbër, teksa si pas prefekti Flamur Mamaj nuk duhet të mungojt ndërgjesimi i qytetarve vlojan për të zbatuar si shduhet masat mbrojtje kundër COVID-19. Nese mesajji është i qartë, kësimi i Vlorës në zonë të gjelbër tregon jo vetëm punën e institucioneve, po ajo që dua unë ta theksoj, u a kam bërë të qartë gjitha institucioneve në mbledhjet online të task forces, është merita kryesore i takon edhe qytetarve të Vlorës dhe të qarkut të Vlorës që kanë respektuar çdo uzim apo çdo urdhres të dal nga Këshilli i Ministrave dhe nga Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Brendshme. Gjithashtu edhe institucionet vlen të përmenden sepse kanë qenë të gjitha në teren. Një falënderim i veçantë i shkon atyre që kanë qenë në vijin e parë, sipas pjesa e institucionit e operatorit të Spitalit Rajonal të Vlorës, të policisë së shtetit dhe gjithkujt tjetër që kanë qenë në territor 24 orë në 24 për t'i shërbyer me devotshmëri parandalimit të COVID-19 në të gjithë territorin e qarkut. Tek ajo pjesë që dhe duhet jetë mesazh i fort dhe duhet vazhdoj që ne t'i respektojmë në mënyrën më maksimale të mundshme të gjitha porosit e Ministrisë së Shëndetësisë dhe specialistëve që thonë të respektojnë në maksimum fashat orare të vendosura. Fashat orare janë të pandryshuar dhe nuk do të ndryshojnë. Fashat orare janë për gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, edhe në zonat e kuqe, edhe në zonat e gjelbërta. Zona e gjelbër do të thotë që të kemi më shumë liri veprimi për të kryer të gjitha nevojat për gjithçka që ne kryejmë, por edhe të bizneseve për të marrë frymarrjen e munguar në gjithë këto ditë karantinimi të cilat e kanë respektuar maksimalisht të gjitha si qytetarë, si subjekte dhe institucione shtetërore në gjithë territorin e qarkut të Vlorës. Fakti që Vlora s'ka pasur asnjë person të infektuar deri më tani me koronavirus në më shumë se 40 ditë, është fal masave të marra në teren, si dhe ndërgjesimit të qytetarëve vlonjat, të cilët i kanë zbatuar këto masa për të mbrojtur në radhë të parë shëndetin e tyre.